Në Burrel, lidhem me njerë me kolegu ndoshin, ndërkohë që këto janë pamjet, shikoni për plasjen mes personave që kanë tentuar të hynë në këtë KZZ dhe policis, ka persona të lënduar më njoftojmë nga ana e policis dhe nga ana e qytetarve. Lidhem me kolegu në Enver Doshi. Enver, për shëndetje, çfarë ka ndodhur? Për shëndetje, në orën 11, qytetarët e Amatit kanë mbritur në KZZ në numër 16, kryetari bashkisë Mat Nezir Izvani i ka kërkuar dërguar një letër komisariatit të Matit, kryeministrit të Shqipërisë, këtë AZ për të liruar mbjetet e pallatit të sportit në qytetin e Burrelit. Ndërsa në orën 11 këtu kanë ardhur forca speciale nga Tirana, policia e Burrelit, qytetarët kanë hyrë për të hapur KZZ numër 16 për të nxjerrë bazë materiale për të liruar pallatin e sportit. Po kjo nuk përfundoi më aq, pasi policia dhe qytetarët e Burrelit janë konfliktuar me policinë, u kanë ngelur të tardosur. Fizikisht janë konfliktuar fizikisht apo janë përdorur armë aty? Jo, fizikisht janë konfliktuar fizikisht dhe janë përdorur gaz lakmues. Po. I kanë hudhur disa bombla molotov. I kanë hudhur policia për të larguar turmën e njerëzës, po një personat janë të kombulur që do të alirojnë të zazën nëmër 16. Dërsa, forta speciale kanë goditur me mjetët e forta, kryetorin e partijës demokratike të Matit, Arjan Lidën, dhe nuk e shohë tani ke turma, mos të ka vajtur në spitalin e Burrelit, dhe tani nuk e shtu ke turma nuk e shikoj, po si për përmenda më shtipër, për vazhdojnë të qytetarët janë të ashtë të revoltuar, që po thijën gjamat e palatit sportit në qytetin e Burrelit, dhe e rësta të njërojnë në KZZ nëmër 16. Ato fillimisht i shkuan i shefit të komisariatit të Burrelit, portave të policisë, me një vendim policia bashkiake e Burrelit, ishte që të lirohet, ato nuk prenon që policia këmgulli që nuk keni drejt që të futin e këzë azor nëmër 16 dhe një pa liqme dhe të përbami me liqme. A mundën ata të hynin gjithse si brënda apo ja? Ta një dhe të momente kanë si disa gjama, po policia është të bëmbulluar ke këzë azoja dhe qytetarë janë në ambjendet e jashtë të palatit sportit dhe nuk dhe të shfarë të ndonë, se kanë hitë disa qytetarë kanë hitë nga anë e pas për të futën brenda dhe të qitë patën materiale. Pra kanë hyrë disa njërës brenda? Disa persona për të njërë patën materiale dhe për të luar ambjetet e palatit sportit. Këtë ndodhët të deputetja e qërkutit për Zvodat të Qupi dhe përfaqësus të partijës demokratike. Po diskutojnë me policinë dhe me forcat e rendit dhe nuk djetë e se qëfarë dhe të ndodhët në momentet më pasë. A kemi ne informacion sa shumëri i sakt i të plagosurve, si nga radhët e qytetarve, ashtu edhe nga radhët e forcave të policisë? Enver? Ta një nuk kina i numër të sakt, se momentin që u gaz lëqëllës qytetarë të shpëdan dhe u shtrinë për toke, si punën se policisë dhe qytetarë, dhe nuk kema i numër të sakt, vetëm kur shkojmë pra në spitali të Burrelit dhe ta konfirmojmë se sa është numri i sakt. Vetëm do të teksoj se kryetarja e Partisë Demokratike, zotin Arjan Lika, forta speciale, kanë goditur me mjetë të forta, ato nuk e shqipoj për momentin që për mënda, a i mund qëtë në spitali në Burrelit. Ky është momenti kur është lëshuar gazi lotësielës. Këto janë pamjet që na tregojnë momentet e përplasjes të cilat ju po na i përshkruanit pak më parë. Enver, ndërkohë që ne shohim këto pamje përplasjet pra mes banorëve dhe forcave të policisë, përplasje cila ka prodhuar të plagosur edhe në momentin kur është hedhur sërish gazi lotësielës, nuk dihet numri i saktit të plagosurve, por ajo që dihet është se ka patur plagosur si nga radhët e qytetarëve që kanë dashur të hyjnë brenda KZZ-s numër 16 për të nxjerrë prej andej materialet zgjedhore, por edhe nga radhët e uniformave blu, forcat speciale janë këto që shikoni në pamje, të cilët kanë penguar hyrjen e qytetarëve brenda kësaj KZZ-je. Kolegu Enver Doçi na po ndërkohë që banorët kanë shfrytzuar pjesën e pasme të KZZ-s për të hyrë dhe një pjesë janë brenda tani. Le të dëgjojmë për pak momente komunikimin aty. Do të ndalojmë daljen nga shteti, aty gjenohen për krime elektorale me kod penal nesër.
Pra ka patur përplasjet. Plagosturit janë dërguar në spital, njofton kolegu Enver Doçi. Nuk dim t'ju themi numrin e saktë të plagosturve, por ajo që doja të dija tani Enver është cila është situata. Pra këto janë pamjet e vetëm pak çasteve më parë që na dëshmonin përplasjen e ndodhur aty. Po tani është qetësuar situata apo ka ende përplasje? Tani arkon që situata është pak më qetë, kanë britur dhe zjarfiksja, kanë britur dhe disa furgona policie, postohen forcat speciale dhe forcat speciale janë kanë blokuar vijën kryesore të KZS numër 16 dhe këtu është dhe kryetari i bashkisë zoti Nedim Rizvani dhe kryetari i bashkisë të Klosit të Bashkëqiu pasan po mbritur dhe deputetja e Qarkut Dibrës Zurata Qupi dhe këtu nuk kanë por këto po bëjnë negociata për të liruar dhe ambientet e kjo gazës nëmër 16, nuk e di se që do të modi më pasë, po bisedojnë me një përfaqësues të policisë, deputetja Qarku Tibër, sekretari bashkisë, zotin e Zirizmani, dhe nuk di se që do të vendosët. E qartë, kjo është situata për momentin, do të mbetemi në kontakt e Enver për të mësuar ecurinë e mëtejshme. Në fakt, kjo është nuk është rasti i parë i tensioneve që shënohen në KZZ në vënd, por unë pas pak do t'ju rikujtoj problematikat e ngjashme të shënuara dje në disa KZZ, sepse për pare s'ta bëj këtë dua të shkoj dhe njërë të kolegja Klodiana Lala, cilën e ndërpër.